Kur pejgamberi alayhi salatu wassalam thot në hadithin e tij, thot është obligim që të faleni në këmbë. Dhe ai i cili nuk mund të falet në këmbë, le të falet ulur. Ai i cili nuk mund të falet ulur, le të falet shtëir. Kjo është lehtësia e Islamit. Nuk mundet asnjëherë kjo fe me vështirësu dikujt, edhe mi thonë falu në mënyrën e plot, edhe pse ti s'mundesh mu falë ashtu. Ka persona të semur me probleme të ndryshme shëndetësore, të cilët nuk mund të falen në këmbë. Atëherë Islami është i lehtë, i ka thënë falu ulur. Por ka situata kur thotë nuk mund të falim ulur, atëherë ka thënë pejgamberi alayhis falu shtrir. Falu vetëm me shenja, edhe nëse je i panevojshëm. Kjo është lehtësia e Islamit. Po pastaj, nëse shohim aspektin e udhëtimit, na ka lehtësu Islami, edhe na ka leju që kur të jemi udhëtar në distanca të largta, të kemi mundësi që namazet me 4 recate t'i fal 2 recate. Edhe në 2 namazet t'i ofrojmë edhe t'i falim së bashku në të njëjtën kohë. Sikurse që drekën edhe indin, ai që është në udhëtim të largët, mund t'a fal bashkë në të njëjtën kohë. E fal drekën, pastaj e fal indin në kohën e drekës, ose të dyja së bashku në kohën e indis, duke i falë secilin nga 2 rekate. Kjo është lehtësim por ata i cili është në udhëtim të largët, i cili ka vështirësi të udhëtimit. Po pastaj thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, dikush është imam edhe u afal namazin të tjerëve, atër ka thonë mos të zgjas namazin, nga se pas ti mund të jetë ata që falen, pas ti mund të jetë persona që janë të semur, janë të moshuar, janë persona të cilët kanë detyra edhe kanë probleme tjera. Prandaj ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam, kur të jeni imam, mos e zgjatni shumë, ndërsa nëse faleni vetëm, atë zgjatni atë sa keni dëshirë.